الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نسم الله جل شانه ونبرنا لوتي تونا دعا تونا نمازين تون ونجد ويبرا تونا نبن شوين تون تو ويبرا وثميرا atë ditë kërë nuk do të nabën puna se vladi as pasuria, pas vepra tona që i kemi bërë vetëm për hirtë të tijet të askuj tjetër. Në këto ditë dhe netë të veçanta, nësë gjithashtu Allah në Gjereshanu që këna mundësën vërtet të jemi në përputhje me atë që vëna porosit, Allah në Gjereshanu dhe pejgamberi a.s. Në këto ditë dhe netë, e të cilat e dim fort mirë se vërtet janë shanse veçantë për çdo besimtare dhe besimtare që të avancon vetë veten, që mos të lejon veten të jetë njeri rutinor, por të hecë më shkurt dhe të ashtyn veten më tutje, mos të qëndron në pikë, të jetë prej atyre që e shton intensitetin e ibadetit e adhurimit, e shton intensitetin e pozitivitetit edhe veprave të mira, aspektit të ndihmesës edhe solidaritetit, ato cilat, po them se vërtet, i gërsheton në vete të gjitha muaj i bekuar i Ramazanit. Ne jemi duke vazhdu me hadithin që e kemi marrë më heret, e në të cilin pejgamberi alislam në ka porositë dhe ka thonë, amurukum bi thelathin wa anhakum an thelath, ju porosis me tri gjëra dhe ju ndaloj nga tri të tjera. Amurukum an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, ju porosis, ju urdhëroj që të adhuroni Allahun xhaleshanuhu një e mos t'i bëni shok atij askënd asgjë. Wa ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tatafarraqu, edhe të bashkoheni që të gjithë për litarin e Allahut xhaleshanuhu dhe mos të përçaheni. Wa tuti'u liman wallahu Allahu aleikum amrakum, ti nënshtroni atij që Allahu xhaleshani ka bërë të parin e juaj udhëheqësisë. Wa anhaakum an qilin wa qal, ju ndaloj nga fashëthëmet, wa kathrat as-su'al, edhe të pyturit e tepërt e panevoj, edhe wa ida'atul mal, edhe çka përderdha dhe humbja e pasurisë. Sa i përket pikës së parë kemi përfunduar, do thotë ajo që ka të bën pra me adhurimin e Allahu xhaleshanu duke mos i bërë shoq atij. Kemi filluar me fol rreth çështës së dytë e që është pra bashkimi i fjalës së muslimanëve, uniteti do thotë i tyre, bashkimi i jon do thotë për fjalën e Allahu xhaleshanu, për litarin e Allahu xhaleshanu që është Kur'ani dhe Suneti pejgamberit alayhis salam, edhe mos përçarja. Kemi sjell disa argumente nga Kur'ani dhe Suneti, të cilat na porosisin pra edhe na obligojnë me domosdoshmërinë e unitetit të muslimanëve, bashkimit të muslimanëve, me atë se ngjajshëm çu është namazi e zekati e haxhi e agjerimi e kështu me radh që janë farz për ne, ngjajshëm ato padyshim se është edhe bashkimi i muslimanëve, është gjithashtu prej farzeve me të cilat Allahu xhaleshanu ka obliguar si ummet. Po, ky bashkim edhe ky afrim edhe më shkurt takimi zemrave të muslimanve nuk ka dyshim se bëhet kur kihen parasysh mënyrat e afrimit të muslimanve, mënyrat e bashkimit të muslimanve edhe ndërmarja e hapave konkret e mekanizmave të cilët neve na mundsojnë bi edhni lah që vërtet ta realizojnë pra bashkimin edhe afrimin mes muslimanve ashtu qysh Allahu xhaleshanuhu është i kënaqur. Prej mekanizmave, prej mënyrave që i dasht, do të praktikohen nga muslimanët për të afruar me zveti, për të bashkuar me zveti, kemi thënë se së pari duhet pas parasysh çdo musliman edhe muslimane që hapi par i tij me qenë, mas pari me kontrollu relacionin e tij, çështjen e marrëdhënies mes tij edhe krijuesit të tij. Se si jemi me një fjalë ne në relacion me Allahun xhaleshanuhu, a jemi në nivel të asaj që ka Allahu kërkon prej neve, a jemi ata të cilët spari jemi pajtu si duhet me Allahun xhaleshanuhu, e për të pas mundësi me bërë edhe pajtimin në mes nesh.
nëse ne nuk e kemi zgjedh spari këtë që vërtet ne me zgjedh problemin e pajtimit si duhet, edhe aspektit të marrëdhënies si duhet parë pasur pra robi me Zotin e tij, atëherë është e pamundur që të pritet që robi me robin me pas ku me ditë çfarë pajtimi apo afrimi. Për atë edhe kemi fol rreth mekanizmave, rreth mënyrave se si duhet me qenë njeri pra mas pari me krijuesin e ti në aspektin e adhurimit të ti, në aspektin e madhrimit të ti, të sbihut, e kështu me radhë, e për të kalu të pika e dyte që ka qenë gjithashtu prej mekanizmave të fuqishëm që neve na mundësën më u afru edhe më u bashkun me zveti, e që kemi fillu për të flasim, është pra edhe pasja parasyshe aspektit të marrëdhënieve mashkullore, shoqërore e sociale, aspekte do të vizitave të ndërsjella, aspekti i ndrimit të hedijeve apo dhuratave mes veti, çështja e nasihatit apo këshilles, kullimit të njëri tjetrit me qujtë, e ato të cilat kemi thënë se vërtet janë prej obligimeve tona, edhe gjithmonë avancimi edhe lavdrimi me qujtë e njëri tjetrit kur kemi të bëjmë me aspektin e cilësive pozitive, mja përmend të mirat, jo vetëm të këqija që është dim për fat të kesh ndoshta nga një herë, njerëzve me jau kujtuam, jau përmend, po edhe të mirat që i posedojnë njerëz, anë pozitive është e udhës që mjau përmend me një fjalë, me një nxit, jo në kuptimin e asaj që ata të mendje mallsohen, por një lloj nxitje, një lloj domethënë shtyrje që ata të vazhdojnë me të mirat që eventualisht me cilësitë e mira që i kanë, me aksionet, me punët e mira, po edhe që me një fjalë që ti nxisim që ata të shtojnë intensitetin në to, po edhe edhe kështu me radhë. Kemi marrë disa shembuj herën e kalune, e që mendoj se krejt ato të cilat po ashtu neve në ndihmojnë që ta realizojnë pra afrimin mes nesh edhe bashkimin mes muslimanve, janë edhe sa prej mënyrave edhe mekanizmave që pejgamberi sa nga kanë njoftu edhe në hadithin kur thot la të dhulun e lëgjenne hatta të uminu wa la tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu as-salama bainakum. Është hadithi që e transmeton Imam Muslimi ku pejgamberi sa më thot nuk do të hyni në xhenet derisa të besoni me besim të shëndosh. Wa la tu'minu hatta tahabu, por nuk do të besoni me besim të shëndosh derisa të duheni mes veti, derisa ta doni njëri tjetrin. E vëla e dullu kuma la shenjën i dha faal të mu, a nuk doni t'ju udhëzoj në diçka që nëse ju e praktikoni me zveti, thot do të duhenin me zveti. Edhe thot efshu selam e bejnëkum, më shkurt për hapne selamin mes jush. Mos jeni kopratës, do bon në aspektin e përshëndetjes me zveti, me selam, mos jeni prej atyre që ju duket se jo u lodhëm më t'u dhonë selam, e kështu me radhë, gjera këto të selat për fat të keq e dim se nga njerë disa, duke mos e njoft selamin, duke mos e njoft kuptimin e paqes, e mshires, e rahmetit që përhap pra selami dhe përshëndetja, po edhe paqja të cilën e synon pra kjo përshëndetje, edhe asaj që ka vërtet muslimant mundohen me realizu spari me vetë vetën, paqe me vetë vetën, paqe me familje, paqe me farefis, paqe me shoqërinë, po paqe edhe me njerëzimin barë. Prandaj, kura fjalët e selami, vërtet është një prej, pra simboleve të muslimanve, ajo që ka ma shkurt pra e përshkruan realitetin e tyre, 24 orëshin e tyre, e që vërtet është e udhës mos me qenë tahmaqar, po them prap, edhe me ditë se edhe kur e qelim telefonin edhe thrasim dikon, ne fillojmë me selam aleikum. Edhe kur e mbyllim në fund e përfundojmë me selam aleikum. Edhe kur hymë në shtëpi, do thotë familje tonë, hymë me selam. Edhe kur dalim prej shtëpis, dalim me një fjalë me selam. Kur të hymë në çfarë do zyre, hymë me selam. Kur të hymë edhe të atakojnë çfarë do mezhdisi edhe njerëz, hymë me selam. Edhe në xhamine, kur hymë e dim fort mirë që prej atjehet, edhe pse xhamati unë të ndëgju kënej, ne e dhojmë selamin. Edhe madje kur jem namaz njerëzit, siç e dim, dikush jemi vonuar, xhamati është në katë para apo dytë apo tretë, na prej fillimit xhamis dojmë selam. Edhe dihet edhe kthimi i selamit që bëhet prej atyre që janë namaz. Jo më ja kthy tash me fjalë, po e dim që është çështje e ngritjes dorës e kështu me radhë. Pra, rëndësia e selamit është tepër e madhe për atë edhe pejgamberin son, pra, po na njoftojnë se edhe nuk është vetëm një çështje mekanike. Selam aleikum, aleikum selam, Allahu amanet.
Por vetë kuptimi i fjales, vetë përshëndetja universale, inter-islame, inter-muslimane, që është e cila nuk është përshëndetja arabe, por është përshëndetje islame, përshëndetje muslimane, jo arabe, cilën kanë qef disa nga njëherë me keq interpretu, është përshëndetje me të cilën kuptohen gjithë muslimant ka do që janë në ruzullin toksor. Edhe me arab, edhe me turq, edhe me aziatik, edhe me tjerë, edhe me kush do qoftë, na me një fjalë me te kuptohemi, po edhe gjithmonë duke pas parasysh që kur i dhojmë neve njerit selam me te me një fjalë, na po dojna me siguru atë se me mu jenë pashe, me mu s'kit keqe. Unë me ty me një fjalë nuk kam asnjë hidrim, nuk kam asnjë të keqe, po çka unë po të dhoj selam paqe. Paqja, rahmeti Allahu xhëlalu qofshin mbi ty. Po ashtu edhe mbi ty, që shja kthejmë njëri tjetrit, kur ti thojmë këto, inshallah besoj se duhet t'i kemi më shkurt pra edhe me zemër, edhe nuk ka dyshim që janë një mekanizëm pra i afrimit edhe i pastrimit të zemrave të muslimanëve. Për pos selamit është edhe në të njëjtën kohë edhe përshëndetja me ata që kur takohemi konkret. E për të cilën po ashtu pejgamberi sa më ka njoftu dhe ka thonë: "Ma min muslimaini iltaqa ya akhadha ahaduhuma bi yadi sahibi illa kana haqqan ala Allah azza wa jall an yuhdira du'a'ahuma wa la yufarriq bayna aydihima hatta yaghfira lahumā." Hatta yaghfira lahumā. Do thotë nuk ndodh thot pejgamberi sa që dy musliman me u takun mes veti e me i rrok durt mes veti. Ha, pas selam, selam aleikum, po edhe duke i kap durt me zveti, duke u përshëndet pranë me zveti, po se Allahu Xhëlalushanu do të prezenton me një fjallë qka a doan e tyne. Doan e duke fillu me selam edhe me përshëndetje, edhe nuk ndohë thot që ata të ndajnë durt e tyre, pasi që janë përshëndet me zveti, po se birë një lah në katët e tyre, me një fjallë do të vinë me atë përshëndetje, me atë ndarje durve tyre. Me ndarje ndohët me atë rast, inshallah do të jenë për atyre pra që do t'i falë Allahu Xhëlalushanu. Mos pritojmë dhe hëtë me dhanë selamën, mos pritojmë edhe mu përshëndet me vlezër, dhe hëtë kur takohemi e kështu me radhë. Sa e sa pra prej porosive të cilat pra vërtet për pos vizitave që i kemi thonë maheret, aspekti ndrimit të hedijeve, dhuratave, e pra edhe përshëndetja, edhe selami, edhe rokja e durën me zveti, krejt këto jënë mekanizma që neve pa dyshim se na rahatojnë me qujt me zveti, na sigurojnë dohet me zveti, na afrojnë me zveti edhe të njëjtën kohë bjerë një lahë, na realizojnë pra edhe aspektin e bashkimit muslimanve, afrimit tyre, shtimit të dashurisë vlazdrore e kështu me radhë. Njëre tretë, rrugë tretë për mes të cilës ishdasht që muslimanet vërtet ta kuptojnë rëndësinë e bashkimit të tyre edhe afrimit e vlazrimit mes tyre, është që ata të mendojnë pra rreth gjurmëve, rreth më hënë asoj se qëfar gjurmë realizon në ne, qëfar pasoja me e qujtë ashtu pozitive, i ka ma shkurt pra afrimi edhe bashkimi ma shkurt dohat e i muslimanve. Po atë njëjtën kohë, me shiqu se cili prej nesh, se qëfar pasoja negative, katastrofale ka përqarja ndërmjet muslimanve. Edhe njërën edhe tjetërën, ma mërmenja që ne si musliman, sidomos në këtë kohë, kemi rastet të mjaftushme për me e po bereqetin e njënës, po edhe damin e tjetërës, e të cilat vërtet jemi dëshmitar që nuk e kemi gjendjen si duhet. Realiteti ynë nuk është i kënaqshëm. Realiteti dhëtë i zemrave të muslimanve nuk është i kënaqshëm. Edhe pse i trupave të tyre ndoshta nga një herë, ka mundësi të duket nga një herë edhe i kënaqshëm, duket edhe i heshëm, duket i mirë kur ata ishin qënë në safa, duket i bukur edhe duket afërsi e madhe kur ne e shiqojmë se si ndërënditen, se si i radhisin safat në xhami edhe gjetiu musliman. Edhe e shese është një loj bashkimi, por na e dim që Allahu Xhëlalushanu duke e ditë se nuk është me rëndësi vetëm bashkimi i trupave të muslimanve, e i cilin është apo ndodhë shpesh, po ka mundësi që në njëjtin saf me qenë dy trupa, por me dy zemra të lartë ta shumë me zveti. Për atë edhe e dim fort mirë që të këtil kanë qenë, dohet edhe me kast të këtil kanë qenë edhe Kurejsht edhe me rastin e zbritjes e Kur'anit në fillim, edhe e dim se në qëfar mashkurt dohon luften me zveti, e në qëfar përqarje kanë qenë, po qëta njerës që kanë qenë kësi gjendje, Allahu Xhëlalushanu dohet, po i tregon pejgamberit e rëson, po edhe neve gjithve
edhe po i thot wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fi al-ard ma alafta bainahum walakin Allah alafa bainahum. Thot Allahu xhaleshanu bashkoj me zemrave të tyre. S'po thoj bashkoj, veç i bashkoj ata njerëz edhe muslimant me zveti. Po i bashkoj, bashkoj me zemrave të tyre. Kur zemrat janë të bashkune, atëherë ky është bashkimi i vërtetë. Këtu kemi të bëjmë me atë aspektin e afrimit edhe dashurisë edhe bashkimit të cilin e kërkon pra Islami. Jo vetëm ndaje në një vend, sepse mund të rrimë në një vend, por më shkurt zemrat mi pas krejt, tjetër ka. Por kur të jenë zemrat në një vend, kur zemrat e muslimanëve bashkohen, e që vërtet këtë po i thotë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pra Allahun këtë ajet, që thotë ka bashkuar me zemrat e tyre, po ti edhe të shpenzosh gjithçka. Çka posedon s'kishe me arriti me bën gjatë të tillë. Se nuk blehen me zemrat, nuk blehen me pare, nuk blehen me shpenzime materiale e gjëra këto të cilat, nga njëherë njerëz mendojnë se gjithçka realizojnë me pare e kështu me radhë. Jo, kjo është çështje edhe që vërtet kjo buhet kur vërtet i kaplon mshira, rahmeti Allahu Gjereshanu, kur këto vërtet synojnë që me fitu knasinë Allahu Gjereshanu e jo tjetër. Prandaj edhe këtu synon Islami pra bashkimin e zemrave të muslimanëve. E na sot jemi dëshmitar të kundërtës e që është përçarja, aspekti i shkapërderjes së muslimanëve, aspekti i largimit të zemrave të tyre, në raste të shumta, po them edhe pse ka përjashtime, por nuk është gjendje e mirë edhe e kënaqshme, sepse e dim realitetin se vërtet çka është ndodhë në të katër anët, do thotë e ummetit islam, po ndoshta edhe tek ne, edhe atë duke u marrë me gjëra të cilat janë ndoshta të dhjetat apo jo vetëm dytësore, por edhe kisha me hanë të dhjetat, e që vërtet ato të cilat na bashkojnë dhe na afrojnë si ummet, atë që janë të shumta saqë vërtet i zhdasht mos më marr me aspektet e gjërave të dyta e kështu me radhë, e për to ne më përqa e me pas probleme e telashe, cilat për fat të kesh, po them se nuk jemi pa to edhe sot. Çështja e katër është që krejt këto çaj morëm më herët, nëse edhe këto nuk na bëjnë punë, atëherë është e ullë spaku me shqyqu realitetin e të tjerve, jo muslimanve. Me shqyqu realitetin e tjerve se ata ajon duke u përçon me zveti, ajon ata cilet vërtet, se cili dikush majtas e dikush djathas, apo jon ata të cilet vazhdimisht, jon duke punu kah afrimin me zveti, kah mashkurt unionet e ndryshme, kah mashkurt dohet aleancat e ndryshme, e kështu me radhë, edhe me gjithë mospajtimet e ndryshme, ndoshta me gjithë dallimet që i kanë edhe në aspektet fetare, në aspektet e domethënë sekteve të ndryshme, aspektet dohet gjëra këtë këtu të cilat, mendoj se vërtet kemi nevoj me marë mësim nëse duhet edhe pej të tjerve, se si ata për endin nevojen që mos me metë të vetmun, mos me punue të vetmun, po për endin nevojen vazhdimisht që ata më uafru me zveti, më bashku me zveti. Prej kohërave të qysh më të hershme, e dim fort mirë që këtë nevoj duke endi edhe jënë inicu iniciativat të ndryshme, dhëtë edhe të mëdha, e ndërkomtare, po edhe dhëtë regionale, e kështu me radhë, e të cilat e dim që ndështë vetë ideja e kombëve të bashkuara, dhëtë e dim fort mirë që nuk ka ndodhë rasisht, por ka qenë kjo synim, por synim i cili besoj se kush do që kthejet edhe lexon në enciklopedit e ndryshme pak për historiatin e kombëve të bashkuara, e din se iniciativa fillestare e kësaj organizate ka qenë kombet e bashkuara krishtere. Nuk ndoshta dikush s'ka lexuar, ndoshta s'ka dëgjuar, por ideja e kombeve të bashkuara që na sot e kemi. Kjo organizat fillimisht kur është inicu edhe është formu, ka qenë organizata e kombeve të bashkuara krishtere. Me kalimin e kohës, edhe duke e zgjeru dhëtë idejnë, po edhe duke dashë që vërtet ky ndikim edhe me qenë me përmasa shumë atë gjera, normal që është ndru ma ndrej pej kombëve të bashkuara krishtere në kombëve të bashkuara në aspektin e tërë botës, e cila në esens kishëm pas dëshirë që vërtet të jetë e tilë, edhe normal që ne nuk mohojmë pun të mëdha që jënë bo, iniciativat mëdha që jënë bo, gjëra pozitive cilat kanë ndodhë e që kanë dalë prej kësaj organizate e që kanë pas ndikime në shtetet të ndryshme, në kombet të ndryshme. Por, me gjithate, realiteti fletë se me gjith atë se emrin e ka të bukur edhe të mirë,
Edhe i shkon e udhës që me qenë për gjitha kombet non, e jo me qenë për diken non e diken njërk, por realiteti që sot e jetojmë, me gjithë dëshiren e madhe që e kanë njerëzit e lirë, ata cilët janë pa komplekse, ata cilët nuk kanë vërtet urrejtje, ndërfetare e komtare e kështu me radhë, kishin pas dëshirë që vërtet kjo me lujtë rolin e vërtet organizatës e kombeve të bashkura, cilat kishin mu trajtu njëjtë. Por na e dim realitetin që, për fat të keq, ende kjo organizat nuk është duke e lujtë këtë rol. Me gjithë atë se trumpetohet, me gjithë atë se lëvizet edhe punohet këtë drejtim, por realiteti që kemi të bëjmë me gjendjen e shteteve muslimane, realiteti që kemi të bëjmë me Palestinën e cila e din fort mirë, një tokë dohet e okupune me decenje të tëra, ajo që kemi të bëjmë dohet me realitetet që ndodhin dohet edhe në Bosnën tonë, formimi apo prodhimi i një surrogati shtet, i cili as nuk është shtet e as nuk është qytet, e i cili fort mirë e dim se çfa realiteti është prodhu në Bosnë, ndoshta vërtet nuk do me honë se ku me ditë sa ma mirë jemi edhe ne, edhe pse normal që dalojmi shumë, po mos flasim për botën islame, për ndërhyrjet në për botën islame, që dohet në Afganistani, që dohet Iraki, që dohet Siria, tash gjera këtë këto cilat, vërtet të bëjnë me uhabit, po të fundit edhe kini tash edhe rastin e zhvillime në Egjipt, grushteti që ndodhi, i cili vërtet nështa në shekullin e kalun ka mujt pak me pas një lloj kuptimi edhe nështa më uhesht prej organizatave që flasin për drejtat e njeriut e për respektimin e votës e lirë e për respektimin e zgjedhjeve e kështu me radhë, por në këtë kohë me ndodhë kjo edhe kombet e bashkuara, edhe organizatat e ndryshme, qoftë Unioni Evropian, qoftë edhe organizatat e tjera, ende s'po e kuptojmë se është ndryshtet apo çka ndodhi kjo. Vetëm natën e pramshit, nëse keni ndëgju pak a shumë dhe keni përcjellë ndonjë lajme, për 150 vjet janë vranë vetëm natën e pramshit në Egjipt. Prej, sistemit ushtarak, prej ushtrisë, e cila gjithmonë e ka pasur një rol vërtet të dyshimtë dhe rol diktatorial në atë vend, e cila po dëshiron prapë me mbajt, atë gjendje, çfarë ka qenë, por të cilin, për fat të keq, ata të cilët flasin se ne nuk respektojmë sisteme ushtarake, se nuk respektojmë edhe nuk pranojmë sisteme diktatoriale, ata janë duke heshtë sot. Po heshtin edhe bota islame arabe me qujtë, po edhe të jetën kohë, edhe ana tjetër e të cilët për fat të keqë, si kurse nuk jenë të e pasi që ka është të ndonë. Si kurse nuk ke e qartë për këtë botën se vërtet u shkel, vullneti i popullit, ajo që ka vërtet u dëshmu në zgjedhjet e vetme që ka ndodhur në histori të Egjiptit, atë si zgjedhjet lira, por të cilat u shkelen me dy këmbë, por edhe të cilat po miratohen me heshtjen e kombeve të bashkuara, po edhe kombeve të tjera dhe shteteve të tjera, të cilat thirren në demokraci e në votë të lirë e kështu me radhë, gjëra këto po thonë të cilat, pra, mendoj se këto aspekte duhet gjithashtu me na dhonë neve mësim, se vërtet të tjerët nuk po rrinë dohet dur kryq, po bashkohen për interesat të ngushta tyre. Edhe pse i zhdasht vërtet që interesi me qenë interes njerëzor edhe me qenë ma shkurt për të gjithë të njëjtë, me qenë ma shkurt dohet edhe për musliman edhe jo musliman. Edhe mendoj se musliman të kurdo që kanë vepru nuk kanë njohë dohet kësi patrejtësish, as nuk synojnë me mbjell dohet as me ndërtu institucionet të cilat bojnë përçarje edhe ato të cilat vërtet bojnë dalime. Oshtë mas e vërtet që se cilje ka të drejten e vetë të besimit, por aspekti i të drejtave njërzore, aspekti i respektimit të ndërsjel, i shdasht me qenë, i njejt edhe i barabart për të gjithë. Por ja se realitetin që e kemë nuk është të ndodhë. Po apo morëm sim, kjo mbetet në shiquna vetën e sallallahu, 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 sallallahu,